Në bazë të disa studimeve, kompania Maple Holistics ka ideuar modele që përfaqësojnë evolucionin fizik të njeriut. E deformuar nga modeli i sotëm për shkak të përdorimit të gjatë të pajisjeve teknologjike. Shpinë e krusur, duar do t'jenë si kthetra, bëryla do t'jenë të drejtuara në kondin 90 gradë, muskujt e qafës do t'jenë më të zhvilluar. Për shkak të orëve të gjata të kaluara në kompjuter, ndryshimi më i pabesueshëm do t'jetë tek syt tan. Për të filtruar dritën që vjen nga smartphone-ot, mund të zhvillojmë një tjetër qepall. Njerëzit mund të krijojnë një qepall të dytë, e nevojshme për të parandaluar dritën e fortë ose të krijojnë një lente që bllokon dritën blu të këtyre përdoruesve teknologjikë.